Një kampion grek I bodybuilding është prekurën nga koronavirusi që e ka lënë atë me pasojat e Covidit të zgjatur. Për më shumë detaje ftohet të ndisni Sarën nga Kupi. Po Bruna, COVID-19 vazhdon të jetë një kërcënim për shoqërinë, por sidomos për sportistët. Një rast konkret është ai I kampionit botëror të bodybuilding Vasilis Mojntinis, I cili ka humbur 42 kilogram për shkak të COVID-19. Ai theksojmë se ai më përpara ishte një person shumë I shëndetshëm dhe peshonte 102 kilogram, por pas infektimit me COVID-19, gjendja e tij u përkeqësua dhe kjo ndodhi pasi ai qëndroi për një kohë të gjatë në spital rreth 2 muaj intubuar që shkaktoi edhe humbjen e tij të peshës. Gjithashtu, pavarësisht se ai tashmë është rikuperuar, ai thotë se ka probleme me frymëmarrjen dhe ndihet I lodhur, pra ai vuan nga simptomat e asaj që cilësohet si Covid I zgjatur dhe nuk janë të pakta rastet kur dëgjojmë për një rast të tillë. Gjithashtu, për këtë një studim që është bërë nga spitali për kirurgji në New York dhe në përfundimin nëse personat të cilat vuajn me sëmundje reumatizmale janë më të rezikuarit nga COVID-19 dhe nga simptomat e COVID të zgjatur, si për shembull humbja e shijes apo nuhatjes, dhimbje muskulare, vështirësi në përqendrim apo lodhje. Gjithashtu, studimi tregoi se duhan pirësit me sëmundje reumatizmale, ata që kanë sëmundje bashkë shoqëruese si për shembull probleme me zemrën, astma, kancer apo diabet dhe ata që marrin kortikosteroide janë më të rrezikuarit nga ajo që cilësohet pra si Covid I zgjatur.